Ne në Elbasan i kemi me i ka vënë rregull profesor Nevili këto që të shkojmë çdo ditë në orën 11:30 paraqitemi te ekipi atje. Varet pastaj herë bëjmë Sevilla, hajmë drekën para, pastaj bëjmë Sevilla, pushojmë si sta Gjigja. I kemi çdo lloj kushti atje me dy fusha servitore me gjithë. Domethënë kampion këtë vit, të futeni në të ktheni në sallonet e mëdha të futbollit shqiptar. Investimi që është bërë në klub, unë mendoj që tek ekipi Elbasanit investimi që është bërë atje pak ekipe mund ta kenë bën superiore sepse është bërë një investim shumë i madh. Atje në pak jose, ekipe kanë në thon, superiore? Po. E tham me bindje të plotë këtë. Me bindje. Shumë bindje. Ju jeni një njohës i mirë i biznes superiores ke qenë kaq vite. E tham me bindje të plotë sepse aty është funksionon çdo gjë. Që të presidenti të gjithë tjerët me rrodh. Është bërë një ekip shumë serioz, një klub shumë serioz që nuk mungon asgjë. Vetëm mungojnë me dal inshallah në dalë në tifozët i keni atje. Tifozët i kemi çdo ndeshje, stadiumi është gjithë janë perfekt. Atmosfera është perfekt. Okej, Nevil Dede atje është një njohje e vjetër në Elbasan. Ka dalë kampion me Elbasanin. Kur dalim atje në qytet, më shumë na pyesin për profesor Nevilin, se ka nostalgji ai qytet për ato vite që ka luajtur profesori atje, sepse ka dalë kampion. Me sa kam dëgjuar aty se nuk e mbaj mend unë tamam, por që flasin shumë mirë për profesorin. Ne ndihemi shumë komod atje. Edhe Klodin e marrin mëngjes në emisionin e mëngjesit shumë ka telefonata nga Elbasani. Po patjetër Elbasani, Tirana, mesi i Shqipërisë. Klodi